Hajdeni me neve të knaqëm bashkë. Publik, A jem rrec? Ua, se ftoht. Miqtë e mi, përshëndetje nga unë Doruntina, ja ku jemi sërish bashk në një fshat tjetër. Fshati Blinaj, komuna e Lipjanit. Sot e ka radhën për vizitën tonë. Me të hy n'fshat, po duket fshat i bukur, fshat i ndërtum, pse po them që është fshat i bukur, për shkak se në fillim krejt rrugës, i pash një grumbuj fëmish, cilët i kemi edhe prapa kamerës, edhe po i përshëndes, edhe mi jepen disa informacione aty këtu, por nuk mund të them që mund të bazohem në informacionet e fëmijëve, po ndi tash ko me shku veç jam tu e bo edhe pak bisedë me publikun, Kështu që disa informacione mi kanë jep, por unë duhet me pyet dikon që është ma i moshum ose me një moshë ma të rritme, për shkak që me i pas këto informacione të sakta. Hajdeni me neve. Fshat i bukur po duket, fillimisht në sy po m'bjen xhamia e bukur, në çdo fshat pothuajse kemi xhamia për mashallah, mu më pëlqen, them drejten si nuk shoh xhami me një fshat, disi nuk po du me tregu veten edhe kështu unë jam shumë fetare, wow, po, fenë e mbaj për veti, nuk kam nevojë mi tregu kërkujt. Pika e dytë është shkolla. Shkolla ishte funksionale për shkak se edhe fëmijët që i kemi janë të po kësaj shkolle, mirëpo mi tregun disa pakënaqësi dhe parregullsi të cilat janë në atë shkollë. Por unë gjithsesi po du me tentu, jem tu e pa aeroplanin, hajde rruga e mbarë, a jenë ardha jenë tu shku? A pat djema market, fshati? Qa t'jenë naltë? Dy markete i paskan. Shumë mirë. Sa e bukur është kjo pjesa, po s'e di me kon mohet. Normalisht e ka rrethu, është pronë e dikujt. Po më pëlqen edhe gjelbrimi ashtu shumë i mirë. Na e vazhdojmë pjesën tonë të terrenit si çdo ditë edhe sot, po shpresoj që kemi me kalu mirë, po shihet që ka shtëpia mjaftueshëm, mirëpo se sa janë të banushme, këtë nuk e di. Nga informacionet që i mora prej këtyne djemve të vogël, pothuajse këtë fshatin e kishën publik. Po ku me gjetën qatë publik, tash me pa, me fol me ta. Jem tu i pa dhe do pula, pulat me flok. Pulat nuk kanë flok, oj gazetare, me pendla. Në kry, në kry e kanë këtë kaçurota është. Hapi një fokus këto pulat, e paskan një ngjyrë të lezetshme. Po vazhdojmë. Ku jeni shpia e madhe? A doni musafir? E, shumë mirë. Ka... Ku i ko... Qenin, a, a mund ta lidhësh qenin të lutem për pak kohë? A mundesh me lidhë qenin? A mundesh me lidhë qenin veç pak? Unë me kamerë jam, unë me qëto jam. Hë, me mu, na jem. Unë jam Doruntina, jam gazetare nga mediumi shqiptar që krejt e kam emisionin Katuni jem. Se shqiptar jam afro. Të ngot. Se unë realisht nuk e njoh fshatin. Për çka njihet ky? Te kohë tje. Pse? Po mos po pa du me ditë kohë tje. Me se Drenicës di me Po i Drenicë jena me ju, në të pije të liftu, do na i kanë. Nuk fole se edhe vetë jam në Drenice. Mm. Po. Kajtë Do të pasha, zotë, dolëm diçka. Hej, po, he, kajtë. Unë jam e Istogut. Istogut. E jam mes Drenice. He, bre, mes Kështu ma qefën ko me thonë që jam mes Drenice se me kallzu e Istogut. Allah i në Istogut, e Istogut, mi e se për ngajet fontanën, po e ngoj gjithë. E sa në më pëlqen, e unë jam një teri në Gjërgjevik, teri në Klinë, teri në Prizren, teri në Shkup, teri krejt që territor e kum rrethekue. Se unë e kum punu në Mindurak në Banull. Banull Gllogas. Po. I ndrum, kjo shpia juve? Po. Se bo një shpi të bukur. Djemtë e kanë bo. Ani dhe si djemë si ju po, po, u knaqëm. Ha more, ha more, jena me veç vetë, po e kam një jetë lumtun. Po, Jemi veç me nusën, a? Oh, më knaqe, zot knaqe, e kum qu birin të panë, të rrët këtë, oh my god. Oh my oh god. A pa vini mu ullë që atje, po. Po, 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 muhabet, veç le pa që të qenë. Po qështu edhe djen njoni unë ta heku këtë më hongër qeni. Oh my god. Shumë njeri pozitiv, po duket, po më duket që ja fillu mirë ditës sotme, se kur unë nuk ndihna e knaqshme me emisionin, se unë e kam dëshirë me nxjerrë shumë, shumë gjana, çka s'i dim, normalisht pika por çka në mundu në është pozitivitet. Jo mre çfarë mrena, sa ka dalë pak pranvera me shiju rrezet. Që e qëtu? Që ke shpia, me kënë është? Me kënë është që ke shpi? A ulem që në balkon a prish pun? Ku ta dënë loçka e zemrës? Oh my God, po, elhamdulillah, mirë. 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 Tash edhe një herë po të veti. Familja? Mirë. Shqyqër. Po. E më rëndësi. Po, e. Ondi dhe çka na kap drita kështu tamam. Mos qet të fort e Ondi. Ja po po bëjmë muhabet. Po muhabet, po. S'kem çka. Po s'kem na që. Po le çtë. Po, po. po Se veç kena me fol për fshatin. Po çka kemi me fol për fshatin? Se çka kena me fol? Fshati. Tëka rraka, tëka rraka. Fshati, po të kallzoj. Miq mos fal. E di, miq po tham që do tani. U kon një më herët kryesore dhe këtu në herë që i kanë pas. Një i një sherve. Tha dhëmbët e nënës m'i qiti vërshefsi. Kur m'i qiti krejt, tha, i maruve te Nallbani. Te Nallbani kush o? Ata që mathin ko, koale kije. Po, dhëmbët. E, edhe këta tha m'i qitën. Vallohe, po mirë, kështu, çdo aspekt. Sa i bukur po duket, se unë vetë sa... Po kjo është Blinoja, Blinoja, përpara u thirr Lipovica. Dhe çerdhja kryesore ka qenë këtu e Rankoviqit, Beograd. Edhe typen e kum ditë që im shku dhe sene për tash që po martohen e di qika që me dukat e di maj mirë atje, e po më thët një unë, Allahile, bash e Lipovicës je. Se përpara u thirrë, Lipo, tash thirret në Vershes, po aja si Blinoj, se më shumë t'i ka. Edhe unë e prezentova si fshati Blinoj. Po Blinoj, po Blinoj, e mirë. E çka ma me rëndësi këtu, për ndihma, shumë të mirë, po s'pa ja dim kimetit, jena qu peshë. Falë se ki të më tregu diçka çka është me rëndësi, ki të më thonë ndihma, diçka, falë. Ndihma, thash, nuk ka nevojë në Vershes. Hiq, ma herët ka pas, shyqyr krejt po punojnë, mirë po shpijat i kim veç vetë. Ka dy, ka dy. S'ka ma, kërkush nuk pe do kërkonin. Po. Ti në fillim më tregove që je tu jetu veç me nusën. Po, o pasha po, që t'jetë, e kam jetën e lumtun, pse në veç. E, i kam pesë fëmijë, të pesë të të shkollum. Një është në Austri, në Graci, me gjithë grue, një tjetër është në Gjermani, Allahu Ekber e ka krye në Stamboll për hoxhë, po na jem zërë veç kur desmi. E di kur desmi, o më se ka dek lona, baba, Allah, pedinti, e sen. E që atëherë kojnë, se nuk e dojna bash, se muslimon munduhemi, po ju, unë që thash që kum punu në Banun, Shkoj shumë në Janjevë, Janjeva o fshati më i bukur, edhe veni o shumë interesant atje. E aty në tash me ditën, u hongë suxhuki, mirë po kur ish dita atyne, dita atyne, ata krejt u mledhshin, e na veç një xhuma, edhe kur të murmuron kuku për neve, Atëherë na bjen Që të nërën, po, Po, si fshat është i mirë, s'kem probleme, elham prej Perëndijës, vetëm gjaja ma s'keqti që kurrë ma shumë s'kemi pos, po ma të knaqt nuk jemi konë. Kurrë, kërkush nuk pe do kërkonin. Mendon që ka hup kjo dashnia mes neve? Dashnia, e, gruja qa është, thmija zapti, kanë thonë kuku për atë shpi. gruja qa është? Gruja qa është, e thmija zapti, se thmija bëhën me gru, e ti tash me gra, veç edhe gratë janë çu peshë, po vje keq me thonë, edhe qikat pak, inshallah, e, e, nuk u mirë, kështu. 500 vjetë që ka mbajt turku, e ka hup me që të të këqijat që pinine, e dim tash, çka po du me thonë, po, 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 e ka hup, se bën vaki halojsh, e nuk bën ashtu. Ka una kuranore, tek lind, të prerën kanë thonë muslimoni unë një vla, na vllavin te shpia nuk e dojmë, e nuk shkojmë, shka tani, shka tani. Se hupi kjo dashni. Dashnia hupi. Edhe te vllaznit. Se që po të kallzoj ma herët, unë i kum pas me hoxhallar gati, jena kon familje e madhe e mirë, edhe një hoxhë, po këto Blerim Vuniqin, dikush ja keni ni zonin, Një babgjysh i tij, po i sportit ai, me zekullin e po, gatë, po, e Blerimi u kusheri, i gjatë, po. po, Blerim Vuniqi, e unë jam Vuniq, ma mirë pak se heq, i boll men heq, po, e shollaj, e, thojke një mixhë, thojke një mixhë, jam e ko, filozof, i zoti, ai. Thojke bacë, ja bojke atij hoxhës, se 30 gjitha 40 në Magure ka qenë imam. Thojke, a din për shka vjen masanej? Tha po masanej, kanë me dalë sarnisht. Pse? Kanë mu tranu njerëzit. E qysh kanë mu tranu? Kanë me thonë, unë e di ma mirë se ai. E sen, tha po, a i lidhin? Tha jo, se thet, secili është ma i meçëm. E sot jena në qatë derexhe, krejt po thet, unë jam ma i miri, unë jam kështu. A në realitet, a kërka heq vallahi, veç ishalla. Se di ku pe morën njerëzit gjithë këtë vetëbesim kështu. Ja, mu çudit është, për zotin mu çudit. Mendon që ka me u kthy koha e dikurshme? Që jemi ka të bashku, me kalu kohën, ma shumë njëni tjetrin. Momentalisht jo, vallahi, se e ka rrokë mrapshta. Pse? Tash që merr shembull. Mos e merr shembull si unë, për shembull, pse më kanë shku djemt. Një kam oficer, oficer, atë më jashar. Rene kam profesoresh, në Skenderaj e kam profesoresh, tash e kam pru në Lipjan. Krejt jem të shkollum. Ata dy që i kam në Austri, ata janë master në Austri. I ka prenu, aja që, që fola më parzit, në, në Austri, janë të i punë në Graci. Graci i punë, i ka prenu aty për master. Ky djali, ke imam, e se në po që s'ko këtu, s'kishëm, se këtë shpia t'jena konë atë kaltë krejt këtu. Se shumica. Po, shumica. Po du me u ndalë po. pak te pjesa e fshatit, çfarë jetese bëhet këtu? Me çka mirren banorët e kësaj lagje? A punoni punojnë këtu, a punoni dikun jashtë kësaj lagje? Qyre, jashtë punojnë shyqyr që tash po din njerëzit ndërtesa. Dhe asnjë fëmi gati nuk e sheh përveç në jo tepër se nuk ka fëmi, krejt janë nëpër puna, e kanë gjetë vetveten, pa punojnë, pa gjallnojnë, nuk ka nevojë me ja shtri dorën dikuj. Dhe po edhe shkollën? Shkollën, po. Shkolla është funksionale, po. Po, shkollën e kem xhaminë. A ka nxënësa heq aty përafërsisht, a e po, din sa? Nuk e di sa, veç ka, ka prej të parës, parashkollor, Deri në nëntën, që për krytë tani shkoj shkolla fillore. Mirë, kem, e kem kuadrin e mirë, po, punojnë mirë, mirë, po, është, e fmit, ka lindë një e keqe shumë. Çka? Çka është? Në telefon, A ja ble telefonin, ty bën kohë. Se ndryshe e kanë rrokë qëtu shumë keq. Nuk u mirë për neve. Unë s'nala me shoqen, kur heq, s'nala tuj punu e që vetë e kom rrotullu, e kom rrotullu krejt me dorë këto. Dhe oborrin e pasë shumë mirë të rregullu. Po. Kujdesesh vetë për oborrin? I shkoj grus për mas. Ua, pse grus për mas? Qysh na dul kë bedat me ngu burrat, çka thojnë gratë. Këtë në herë kanë thonë, grues besë, mos me zonë, ka shifatin me shejtan. Elham prej Perëndisë, gruja më ngon. T'jep në gojën. Vajzat, e kam jetën e lumtur. E, e qysh po thu, knej po thu mos mi nzo besë grus, e qysh nxan ti besë mi shku për mal? Grun, ai që s'e ngon, është budall. Ngo tash. Po e qëtu. Grun, mos e ngo për vlla, për mexhë. Shka mexha? Tang, tang. Po. Kena pas na ku bojna. Po tash për vlla, se të shti gruja dikush. Dhe. Me dikon fjalo, se të kam fjalën. Gruja, ja ti që qana dishka e mule. Nuk bon ashtu, nuk bon. Gruja o shtyllë e shpijes. Adem Demaku ka thonë, këpurra, pa qorka, e ka bishtin të hollë, po diapazonin e ka kogja gjonë, e qaja që e mban, e rrit, e sen, e na, Kukë për neve, Allahi, nuk jem bash mirë, veç ishalla, na afron pak, Zoti i ku shumë Na i afron met. Na i afron met, se vallahi një herë i kena lëshu, sikur drenica, këtë një herë që i kanë shti ku altë, di, se kur kanë morë nuse, kanë pas qefi, di, po, po, vallahi, e qështu, dhe Allah, qa me bo, qështu mirë. Faleminderit shumë. Qëre, se që ti kejt atu, se, se këtu e janë... E se kena bo muhabet, hajgore. E ti bash, tho, e... e Mesa? E mes, e... E leqinës. Leqinë. Po, A del voniqe? A je lodh? A ju pengojmë nja dy minuta? Për çka është pyetja? Për fshatin e ju, kurgjo tjetër s'kom me pyet. Po, përshëndetje. Përshëndetje, Fadili. A je mirë Doruntina? Po në gjithë jeta, zotni i nderuam, a jeni mirë a qysh jeni? A lodhe si kalon ja, që keni punë ta? Mirë. E holle me derë Pa na mirë. Mirë, a, që, si ka të nalë, që është? Qysh më kalon në këtë fshatin e ju? Mirë. Qysh është jetesa? Unë veç të pash në sire. Jo, serën e kam me dru. A me dru? Jam kurreshtar unë me pas e kam qef shumë i shti unë gjithka. Qa ke tu bo, tu pre dru? A jo, jo, pe mushi për me shku me prej. Ki me shku me prej? Malë që ti? Po, është mali jo? Po, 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 jo në privat, privat. Privat, shumë mirë. Po. Shkon vetë, do të thotë i prem drut veç vetë, apo ndihmon dikush? Veç vetë. Një herë për, për një herë vetë e shkoj prej vetë. Mos ai prej nasi dru ma të vogël, a, se është pak e rrezikshme kjo punë. Sa që të trosha. Shka. Shumë mirë. Ë, qysh është me jetu në fshatin Blinoj ose për çka karakterizohet ose veçohet fshati Blinoj? Fshati Blinoj veçohet edhe i ka vetitë e veta, e ka i ka kaprajt atje, Shto se egra dhe me thonë që janë shumë të mira, po edhe na e kem venin të mirë këtu, ven malor, malin e kem afër, mujna më mirë me, me dashtë, me tana gjanat, me me thonë, me dashtë, po dhe me dashtë, se mos me dashtë, këgjë. Edhe me blegtori e bujqësi e, gjitha janë, gjitha mundësit i kem. Me një fjalë jetesa është e mirë këtu. Jetesa është e mirë, për mu, edhe për Kush don me jetue? Edhe për neve sa kemi ardhë për vizitë dhe sa jemi tu qëndru momentalisht, po knaqem. Shumë fshat i mirë. Jo, jo, shumë fshat i mirë, është i qetë, nuk kemi probleme, dhe ma si fshat. Sa ma e menon e ma i djali i mixhës është edhe ma i vjetër se unë. Po, ai është super. Edhe e din, ai ma mirë se unë këto sene, ma i vjetër se unë. Po, po na le rrit bashkë që të. Babë, babgjysh e katargjysh e hajt hajt. Për para s'di kush në koma. Unë jo vetëm fshatin e ju, po po thuaj se në çdo fshat që po e vizitoj, po janë shumë të zbrazt fshati, nuk po ka banor. Këtu po më intereson, a është fshati i banueshëm? Apo ndoshta janë në orar të punës? Jo, jo, ka edhe që janë jashtë. Ka edhe që janë jashtë. Se unë jam veç me hallën. Po, djalin e kam jashtë. Me hallën nusën tonë. Nusën, gruen, po. Po dhe? Po e di se i thoni halla. A po i vjen mërzi asaj kur më thirr halla? A jo s'guxoj në shi, mos ishe. Ku është halla? Jo, jo, shkoj te shtëpia atje. Te vllau shkoj. Jetoj me halla. Jo, jo, po vaj hajgare se jo. Jo, e dim. Këto janë emra të lezetshëm. Po normal, jo, prej qefit, prej po, qefit. Kështu. Po që ma mirë me thirrë hallë, se mos me thirrë kurqysh. Po, se mi thotë, jo, o ti, o ti, o ti, o ti fisnike këtë njeri kanë thotë. Thirrë të kanë fisnike, ku e ditë kush o, ka hoa. E qështu? Shumë, përafërsisht sa shtëpi banimi mundën me konë këtë fshat? E vallahi, për sa e din, Adem, sa mund me konë këtu shpi? 300, po? Që të dikon, 300. Që të pari? Po sa, prej 300-ve sa janë të banueshme? Po, po, shpijat, po. Neve po na duhen banorët. Ja, banorë, ka, ka që janë jashtë, po ka që shumica janë këtu. Shumica janë këtu. Mhm. Shumica dërrmuese, domethonë, fshatarëve janë mrena. Po jo, janë konë, janë konë shkatërrume, shpijat shkatërrume, e kuptohet. Lufta i ka bërë ato. Normalisht si krejt Kosovën. Po, normal, qashtu, si në krejt Kosovën edhe te na. Mm -hmm. Bile te na 99% janë konë shpijat e shkatërrume. Po. Se një konë kështë pika kyçe. po, Ta po, vonë kështë rrafsh. Po, po më intereson kështë me punë, diçka po shoh ke livru, çto diçka po, ke bon. Po, keptë i kom mjell, kumpirat i kom mjell. Kept. Se kept ka mi hongër. Që qato dy le janë kept. Mhm. Qato dy le. Po. Kumpirat janë qatje ma poshtë, nërë të livrume. Po. Këta e kom bon gati për me mjellë do kallamoqe, do që sene. Çka ka nevojë? A po të ndihmon halla naj sen po, veç vetë? A, ato e kam ah. krah djathtë. Sa mirë. Krah djathtë e kom pas gjithmonë pej që jemi martue. Shumë mirë, po qashtu është martesa e suksesshme. Fëmija keni nderum? Po. Fëmija, po, a janë të jetë këto? Tre i kam fëmi, një djalë e dy çika, djali o jashtë, çika madhe jashtë, e voglën e kam këtu. Veç të martum janë krejt kanë fëmi. Po, shumë mirë, ani një e pasë këtë sa mirë po, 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 sa, ja, sa më orë, ja, ato e kemë si si, si gjithën. A jeni bo gjysha ende? Po, një gjashtë herë. E, mashallah. Mashallah, shumë mirë. Dy djali, dy i ka çika madhe, katra e, dhe më tetë. Shumë mirë, shumë mirë. Nëse nuk i diçka me na tregu për fshatin, nuk po ju marrëm kohë ma shumë. Jo, më s'është problem, se s'di çka e kallzoj ma shumë, e shihni vetë. Mm -hmm. Që, që to, ndaj, se që kjo shpia jem. Po, më pëlqen se në këtë fshat shtëpijat shumë të bukura, oborre të ndërtume, të thotë po, gjithçka në lufta, e, lufta, na i ka imponue shumë sene, se na jemi konë shumica dërmuse rrethinës, komunës Lipjanit, jemi konë minatorët e magnezitit Goleshit. Unë jemi konë minator. Myti krejt. Qashtu, jo, shka është e vërtetë. Hajde edhe pa, se të kam itë marak edhe pak me fol. Jo, jo, jo. Shumë njeri pozitiv, na ka kënaqur Jo, është, është, jo, gjithmonë është pozitiv. A di çka? Po nuk po nihesh. A di çka veç çka e ke prish? Veç se s'na ke ftu për kafe. Që të e ke prish. A thash hajde mrena. A po mrena, po mund të ma... Ma sheh Rugovën aty i vjerto. Po shalë zotin. Edhe në tamon vi prej oh, Rugovës. Oh my god. Oh my god, kushëri Rugovën. Po, hajde, po vallahi që. Për sa jam e mesme se Rugova. Po. A a pe vren? S'e di hala, s'po di. Duhet edhe pak me nejt me mua. Edhe pak duhet me. Po, po, çka më. Ja, ja. Po, Mirë, jo, kesh të thotë se fshat ma shkurt i kallzova porzet. Thash nuk ka nevojë për ndihma krejt. Shumë. Po, punojnë. Vallahi, krejt janë gja. Edhe, edhe kur, oh kur s'kena pos probleme, sikur në vene. Po. Si fshatar, kështu, po menoj... Jo. Oh my God. Ja, jo, jo, po, jo. po, jo. Oh my God, po, sa interesant. Po, po, me zonë sa ku të punesh. Ma kalon që të ashtë gjithë ditën, oh my God. Po, e, ka pasë vllavin, Rahmetlin, aja konë kanot, ta shtrini ko atje. Mm, ja ka pru po thu një fjalë angleze. Edhe ja ka ja ka një çik aty të kemi mësuar. Po, të kemi të mësuar. Po. Ta pas ka kam veç ta. Ma të mirën ta pas ka. Edhe çikën e ka në Po më tregoj. Në Londër. Shumë mirë. Mirë, mirë kam. Djali i dytë në Austri që thash. Krasim që që ajo është. Ah, po thash çka i të thonë. A ju përshëndes? Gjithsej, mirupafshim. Jo, për ata... Ishte shumë kënaqësi për mua. Kënaqësi edhe jemja. Faleminderit shumë e taku njerëz si ju, po, pozitiva. Qyre gjithëherë, Allahi me ku neve s'na kish lind. Po, me, po jem, me dashtë Allahi s'na kish lind. Po na ka lind këtë dynjo dhe thash na aton do të më respektu. Kush t'i ka dhonë sot ty, si me kon derbi. Si me kon? Po, kush? Po, oh my god, po, për komplimente. Po normal, normal. E që po marrë me vetë gjithë ditën në emision, se jo, pas kam ma bo emisionin. Ma të shikumi viral. I nderum. Përshëndes edhe njëherë. Mirupafshim. Ka të marrë që të një lule. Faleminderit shumë në hajgare. Jo, valla, i thash, i thash hajde. Po. Ve hallë se ka vis, s'kish lë halla në borë kurrë. Pasha zotin jo, billahi. A e ki hallën e mirë? Po e veç zoti që ka ditë me falë. Po, vallahi. A i ka sytë dhe ajo dërbi? Vallahi dërbi. Po knaqem dole, e plot. Nga, e, e pak edhe gruja për moj ke moshë. Qysh pak, shumë Po s'po guzoj me thonë shumë se... Po pe thoj more të thëmë dhone. Po, se gruja është shkathush. Po s'ja dim na jem të poshtër. Po, na jem. Na jem të poshtër, kem qef, edhe me shtyp. Po, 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 edhe kishe jam kush. Jam kush jam, veç ajnë në qërë, që dilli, e fshe? Ajo, jam kush jam. Na jem njerëz, që na i kanë dukur. Falenderimi i takon vetëm Vetëm Allahit. Allahut, po. Po, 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 çka me bo. Le të shi, po. Ani, edhe një herë. Edhe një herë, që e dura. Ani, je ju përshëndes. Munde me thonë lirshëm se është intervistusi që hin në rubriken e njerëzve ma pozitiv që unë e kom pos përgjatë karrierës teme. A fol, sa vjet i ka ky vllau yt? 18? U bo, u bo i nderum. Sa i respektum, e sheni mër njerëz, merrni o publik, merrni mër mësim pak prej njerëzve të respektum, njerëzve pozitiv, njerëzve kaq të mirë. U knoqa, realisht po më vjen shumë mirë që po. A bënë në me hypë në kerr, se kam qef pak me mshi në oborr me kerr. Hajt, ju pafshim. Përshëndetje. A po më njeh fillimisht? Jo. Unë jam gazetare Doruntina. E kam emisionin Katuni jem. Okej. Edhe i vizitoj fshatrat çdo. Sot e keni pas radhën fshati i ju. Blinoja. Blinoja, vend shumë i bukur dhe njerëzit shumë të mirë, u kënaqëm. Po, pas. Po në erdha ka dal dole. Taka raka. Përshëndetje. A je mirë? Qysh jeni? Qysh po kaloni? Mirë, faleminderit. Ku ishe? Kjo është fakultet, pi ligjërata dhe erdha tash e bota një provim qështu. Ju lumtë. Suksese në provim. Faleminderit, faleminderit. Inshallah. Profesor, gjithë qysh notën e mirë, se për me kalu s'po thëm. Po i profa më tha mirë pas ke punu, tash të kqyrëm. Po po se shumë djali i sjellshëm, ki parasysh edhe edhe sjelljen e djalit. Ë, Po du me u ndal tek pjesa e fshatit. Sa është fshati i banueshëm? Ë, është këgjë i banueshëm, po normalisht tash krejt pi tërhek më shumë qyteti. Çdo ditë po ka dalin njerëz, po megjithatë ka edhe këgjë shumë shtëpia ka këtu, banohet mirë, është nuk e keq. Ju si një i ri, për shembull, a e ki plan edhe ti dal nga dal me u shpërngul? Valla A e me mendon të tregu jetën drejt, me po tash qysh po na ec me karrierë, me sene, po fillimisht kam qef me pas një shtëpi faktikisht e kam, po me pas për shembull edhe një banesë dikun, rregull, po ma shumë jetën me përqendru ma shumë ka fshati. Po. Qa studion? E, programim, shkencë kompjuterike. Pas ke drejtimin e mirë. Po i po mundohemi me Pas bo. kemi bo një 5-6 banesa, se jo veç një. E, kësa problem. Ja, ja. Si dihet, nuk i dihet. E ki, e, e ki profesionin e mirë shumë. Përshëndetje! Jeni si jeni? Ashtë babi? Gjyshi, gjyshi. A, gjyshi, Po, gjyshi. ka qiria. Duke. Çka tjetër deshta me të pyet? Për shembull, këtë me dasht me punu, toka, mirë njerëzit, fsha, e, po me Po, banorët e këtij ko, fshati. ko mirën njerëz zakonisht, ko për shembull e, në pjesën në lagje më anej mirën zakonisht me lop më shumë. Po ko dhe firma, jo shumë moja, po mirën zakonisht me lop, me dele. Po, ka këto që punojnë edhe në profesion, për shembull, jashta lagjes, që dalin punojnë në Prishtinë. Po, po, normal, këto zakon, krejt zakonisht punojnë dikun jashtë, po për shembull prindët e mi punojnë jashtë, punojnë në Lipjan, Prishtinë, kështu. Magure. I ndërum s'po ju marr kohë ma shumë. S'o Faleminderit problem, s'o shumë. problem, faleminderit edhe juve. Përshëndes. Kalushi mirë. Faleminderit Ja, ja, që s'o ju problem, s'o problem. Faleminderit shumë Kalushi mirë. për sjelljen tënde të mirë. S'o problem. po, po, po. Të lutem fokus, sa pamje e bukur kjo pjesa, ka kroje, mi djathë, shumë, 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 shumë vend i bukur, vend malor, e shihni edhe atë pjesën malore, krejt në fund atje, normalisht malin po e përdorshin për veti, e ndëgjut prej banorëve, oj, zoti shpis, jem tu i pa dhe delet në kollosi atje, Sa lezetshëm, sa u knoqa unë kur po shoh delet tash jam mësu s'po muj pa dele hiç, po mungojnë delet kur po shkoja në shpi. Po, oj, zoti shpis! Qysh me thirrë, Nexhat? O, baci Nexhat? A nuk ka zilja? Oj, zoti shpis! O, hajde, mama mi, mama mikrofon. No, gjuhen kash. Përshëndetje! O, si jam më pse nuk i kom shenjat, shenjat e hajnit, hiç. Si je, a jemi? Hajde çaj. Pasha zotin i çaj që të trusit, pa e Ja, pi. hajde mrena, hajde Ja mrena, ja. Me ditë që rrotullohet këtu, ja Dale, krejt. Pa e hajde, pi hajde, një çaj. A, bi ma çajin që të të pi edhe flasëm. Jo, vallaj që të po du me pi. Që që të natyrë, boll po rri. Ja, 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 se boll po rri mshel aty në banesë, po është zotin. Që erdha i nderuma, ja me limon, jo pa limon s'bën hiç. Ha? Çka? Ja, di veç një pyetje du me ta bon. A e keni këngëtarin këtu? Ku është marrë këngëtari? Si je, a je mirë? A je mirë Doruntina. Po të përcjell emisionin, kam faqen e pëlqynin. Ah, faleminderit shumë. Edhe po e din që e letë jam. I mirë kjo shkën. Bravo. E çështë të të A po me hypa në lojë me nxi. Çta është po se se ke se lexu diçka që jella deri te ka shumë për kracie. Ka shku te vllaznia, besa. Po në ditë po të fillon shkolla. Mirë jeni? Familja mirë? Shyqyr zotit. Qysh po kaloni? Mirë nuk është. Hajde tri fjalë shpejt për fshatin. Mirë, fshat i bukur. I pas këtë cene tel, jo, secili shpi ma të mirë se tjetri, emblema u që ke, shkrimi. Ha, çka? Bashkë me vëllajin na kon pak i kena kontribu vendit tani. I lumtë. Arsyeja shtëpia ka pas krejt bardh, po mos la fasada, kjo UÇK ka një domethënie. Mhm. Se këtu ka qenë pika fundit me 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 pika gjatë luftës ka qenë qëtu kufini që thujmë, ku ka qenë UÇK po po mendos me ja gjitë emrin për arsye se UÇK a konë pak ma zor mas luftës me mbajt. Mhm. Apo diti e bardh UÇK faqe bardh, që kja ka qenë arsye edhe kështu që i qëndrojmë mbrapa, mirë jem. Kështu. Po nëni gjallë nëni. Ja, unë jam pensioner i forcës sigurisë edhe invalid i luftës, njëkohësisht. Është i punojmë ka pak kështu, ka pak me dëni që ishte surpriza, s'po na nalin, kështu që Shumë mirë. Shumë mirë. Ju përshëndes. Shkoni te vllavi vazhdoni. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë, respekt edhe për juve. Respekt edhe kamermanit. Kroacia se Me me plot dëshirë kishim biseduar edhe me ta mirë, po nuk e gjetëm. Okej. Mirë po, unë e kam emisionin vi me një fshat tash edhe dikon i kam 1000 e ma shumë para. Faleminderit, vazhdo me na përcjell. Vazhdo me na përcjell. Je në Edhe publiku tregoj çfarë emisioni është. respekt. Silshan. Ati do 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 pensionera. Këtë pensionera po zotit. Respekt. Po rinin ku me gjetë rinin? Ja, mirë, me mirë. gjetë nëpër Jo, rinia puna. që që dhe pla po se edhe Po ata këta se. po, mo këta nuk i se- qe se si ja u përdori imazhin, janë nër 18. Ani, okej, okay, mu E ke parasysh? si pislartit, Këtë si gjën me e fundit. si me dren. Me dron çka të kop kop, me Kop. grane, me men, nuse, me droni i kop krejt. Respekt tani. herë. Respekt edhe juve, Faleminderit, faleminderit me shumë të mira, për pritjen e mirë. Komplimente për banorët e këtij fshati. Faleminderit i nderuar. Përzi e çaj, taka raka taka raka taka. Jemi mediumi shqiptar që krejt. Hajde ulem që të bashkë edhe bisedojmë edhe i pim çajin që që të pulëm. O, mos ma qit e pihun. Hej, e pse ma ke qitë kaq të apo ma shet çehrën? Pasha nënën, bis. Pasha nënën. Çka, s'po ma shesh? Bis, bis e shyma. He, s'po ma shen çehrën, a? Sa e rom jëm? Po që, që mes Drenice ma ka qitë çajin si sherbet. Ja, pra se dhe qështu së shkon. T'ja po bëj pak hajgare me të, me që shpe merë, t'ja bëj si prank. Ej, vallojmë po, o, e pse s'ma ke qitë çajin matron? A? Bis e shyma. Po në mes Drenice jam. Allah ile. Po qa ma ke qitë? Shyma, Po qa ma se shyma. Po qa ma ke qitë si sherbet Hajde pije. kështu, ej. Hajde pije. Hajde po bëjmë pak muhabet. Hajde. Mirë jeni? Mirë. Edhe familja mirë. Krejt në rahat. Sa anëtar jeni? Unë për momentin 6 anëtar. Mashallah, shumë mirë. Atë më ta përzion ti. Ja, mos ma qitë çajin e letë në kamerë se ma ka morë ftyrën. Mes Drenice me pisë sherbet. Limone që le, në Drenice jem. Hajgare, po bëj pasha. Qysh pa ka lënë, jo bre, ja, që së. Veç e shyma pasha nënën. Ja, ja, pa, o, faleminderit. Qyre, unë e kam shumë. fakultetin gjuhës letërsi shqipe. Që njëri me fakultet, njëri pozitiv, njëri Djalin e kam profesor doktor. me diapazon. të Papanin. gjithë. Po. Për gazetari Ramiz Kelmendi më ka pas dhënë profesori, po sot dush. Hej, mos më gjitha se me... Ja, vallaj tu pi çaj, po të inçizoj, po qysh mos me inçizu, unë po du me kallzu E çfarë televizioni jeni, çfarë televizioni? E kam emisionin Katuni jem. Po, I vizitoj krejt fshatrat. Qysh pa kaloni? Ky po ky po më përcjell ke, e qysh me një u bër ky me mjofti mos me mjoft. Po, A thot zoti kështu? Jo. Mediumi? Shqiptar që krejt, mediumi ma i klikum. E emisioni e ka emrin Katuni jem. Katuni jem. Po. I vizitoj për krejt fshatrat. Se kam qitu në dikush, sigurisht, që kum po. Është e pamundur dikush pa m'pa i familjes. Jo, jo, është e pamundshme, sigurisht. Qysh pa kaloni, mirë? Mirë, shumë u knaqëm, valla. Bravo. Uh, me të fillu emisionin, ka dikun afër 2 muj që e kom fillu. Po. Uh, Tham drejtën kom pas përshtypje pak ma ndrysh për fshatra, po vërtet jam habit për mirë. Mirë, o qa Njerëzit shumë të arritshëm në mendje, e kom fjalën, shumë mikpritsa, shumë zemër mirë, veç fjalë të mira kam unë u knoqa, mezi s'po pres, po. dita ditën me qelë, dhe më thonë me orë me ngjësë, me dorë në punë. Me një katon një fshat me vizitu. Me orë një fshat u knoqa, Bravo, qa shumë të lumtë. Shumë mirë, unë po mundohna me nxjerr ma të mirën me ik pak negativitetit, me ju largu pak njerëzit. Nuk ka, me vindë gjë, fshati si fshati joni, mm -hmm. nuk bëhet mend. Një konflikt i vogël mes njerëzve mund me ndodhë, se ti e të kuptua jo. Po, bravo, bravo, bravo. Naj dikush anej, dikush knej, mirë po s'ka ndodhë diçka, naj gjithë po, pozitiv, njerëz të mirë janë. Ditës ditës, si do të thotë njerëz po dolin intelektual. Njerëz dhe që e keni kështu. Shumë, janë me, me, çka me thonë, me autoritet. Po, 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 shumë një edhe një. Bukëdhanës gjatë po. luftës, pjesëmarrës luftës, mm -hmm. lufta këto. Do të thotë krejt kanë dhënë bukë, mund, gjak, kim, kim dëshmorin, kim atëherë, vramë gjatë luftës. Ka konë vija e parë e frontit. E te poshtë, tash me thonë deri, çka pe di, deri kun Prishtinë se jo, deri në Prishtinë e tutje. Vija e parë e frontit ka qenë. Po, unë e pas kam qenë sot shumë me fat që e kom marrë rrugën për në fshatin Blinoj. Blinoj, po. Fshat, si, si emri i fshatit, si banorët. Do të thotë nuk ka koment ma shumë. Blinoj, emër shumë i lezetshëm edhe njerëzit kanë shumë të lezetshëm. Në atë kuptim po e them se njerëzit i keq kuptojnë. Ne po them drejtën, ky lumi këtu që kalon. Vërshec, vërshec, vërshoj. Vërshoj, po. Po tani njerëz kanë menduar jo maqedonisht, jo serbisht, ka që është gjuhën shqipe. Mm. Do të të rrjedh nga ajo rrënja e fjalës vërshoj, vërshec. Po. Vërshoj se ka marrë ky lumi. Tash e kanë hap pak, i kanë zgjeru, Do të kolla shirat, mloja, tjera, tjera, do të krejt e ka marrë këtë vend. Edhe për ata kam piqa. Kam mërë një pinë ftohtë, s'ka. Po? Unë di kam marak çaj të ftohtë për shkak të fytit, se nuk kam mirë me fyt. A pa dënë se kam edhe ftohtë. Atë ja çojmë frigorifer. ja kam, kam, se rëzësh kam. Ai, kori po bëj mëre. Jo, ne, ne, ne. Ky ka me majtë kamerën, derisa t'i thëmë unë, pije çajnë. I nderum, veç edhe një pyetje kam për Po sot u pyetje. Ha, ky, o, ky sor po du me bë pyetje, po ma bën, o, bre, se më shkoi çaj, më. Hajde si ja qes tjetër, hajde, s'është problem. Po? Pyetja ishte, fakt e kam në mendje. Çka mendon që duhet ndryshu tek njerëzimi në përgjithësi, që e kem një veti shumë të keqe momentalisht, që juve ju pengon. Mm, mua, momentalisht që po më pengon. Jem ka shkojmë në perëndim nuk kam qenë, po kam dëgjue, kam lexue, pa shofëm sot e... Do thotë e kemi hup atë vetëbesimin. Musafirët nuk i presmi që janë konë, nuk pa shkojmë që janë. Do thotë çka që na ka lakmu neve çdokush. S'e di, një farë inati, merie, zeria, çka me thonë diçka. Fiks, shumë mirë të përshkruan ja, po, po te na, do thotë qikja, qikja po më brengos ma shumë ti. Edhe mu po më brengos kjo. Nuk di pse, pse humbi kja farë. Mm -hmm. S'ki rrinë vetë, secili rrin n'shpia t'vet. Që për shembull unë sot që kum ardhë, kum po. fol me disa banorë shumë të mirë. Për shembull edhe ti ju që erdhëm ti, nejki, e bënëm një muhabet, po, një nejt mirë, ju njoftova pak a shumë, ju na njihni neve, edhe kaq. Ja vlen kaq. Po. Unë Se ju ftof çaj. A po e përmbylli këtu, a nashta kisha pas dëshirë me përmbyll tu lujt basket, se më erdhi inati që nuk ja qëllova dhe një. A s'e qëllova? Ja, një s'e qëllova, valla. Po thash me konën e basketit isha ma e gatë. Ja, për ata nuk dhe me thonë, ja, për ata s'do me thonë. Se thojnë sheni fëmin me lu basket zgatin, po çfarë Ja, ja, në koshta, jo, valla, pak trashëgimi një. Ju vëllën në shpi krejt më dhejkëm, veç që në ma e vogla krejt, s'di ka dojla. Se po bëjmë atë që thej, këtu një herë, kur e lepshin, Nuse që lepshe, po. Qikën se e nuse sa konë, se nuse s'ka zonë, po qikë ka zonë. Edhe, thej ke këqyrja ja nonën ja babën. Mm -hmm. E pa një njonit pa një gjasë ka kole. Ja, gjasë ja. Me pas një sa shtone. Po, ja, ja, pa për ata s'është e thonë. Po jo, më po s'di qa pe bëj kaq të madhe, nuk jem qaq e vogël, tamam, normal. Një e 60, 61 që të dikon. Mirë, për ty, sa dush është. Tamam, më rehajt. Sa dush është më rehajt. Sa të vy. Po, de, po nuk mundesh me ka dhe e mirë dhe e meçme dhe e madhe dhe... Edhe me tana. Po, të lim të vete, nuk knoqa. Hajde mërë shkojmë po pim çaj. Miqtë e mi, po e, po e bojmë një shkëputje. Thuja se jemi në drejt përfundimit të ditës së sotme, por para se me u përshëndet me juve, po e bëjmë një shkëputje edhe pak muhabetin privat po e vazhdojmë për shkak se undi undi ka me pi çajin e rusit edhe unë më do të me ndrydh që të limon e s'po muj me mikrofon Shihemi pas pak. Na muhabetin çajat i pim, u knaqem pa fund, më ka shku dita super mirë me një energji super të lartë. Jemi knaq, po besoj që edhe ju jeni tu u knaq na pa neve. Faleminderit shumë krejt shikuesve tonë, cilët vazhdimisht na përcjellin, cilët vazhdimisht më shkruajnë mesazhe pa fund, hajde këtu, hajde në fshatin tim, hajde në fshatin tim. Një gjë di ta them, radhë me radhë, në secilin fshat kemi me kon, kemi me përtheku krejt Kosovën. Vetëm durim edhe na kemi me kon aty. Por edhe diçka t'ju them, kur të më thirrni, delëm një përpara. Mos të silluni kështu rrugëve. Hajgare pak. Faleminderit pa fund. Kjo ishte e gjitha çka na sot arritëm me grumbullu për juve. Na do të shihemi përsëri nesër e deri në takimin tonë të ardhshëm. Mirë mbetshi!